Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënie për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Përdorini ujin e orizit në këtë mënyrë dhe shpëtoni nga ky problem. Uji i orizit vlerësohet në mjekësinë popullore si mrekulli borës për efektet e mëlla që kanë mbajtjen e organizmit të shëndetshëm. Ndikimet e tij janë tejet pozitive, për shëndetin dhe në shumë raste është zgjidhje e përkryer për lehtësimin e dhimbjeve të trupit apo komplikacioneve të tjera shëndetësore. Uji i orizit, krahas vlerave shëndetësore, çmohet më së shumti në përdorimet e tij në estetike duke ndihmuar në shëndetin e mirë të lëkurës apo edhe të flokëve. Ne do ju sjellim disa informacione të vlefshme mbi vlerat e ujit të orizit dhe si ta përgatisni atë. Orizi dhe uji i tij parandalojnë dehidratimin. Vera ka mbritur dhe së bashku me temperaturat e larta, moti nxehtë dobëson organizmin dhe dehidraton trupin. Për të evituar dehidratimin e trupit, mjafton të pini një gotë me ujë orizi përpara se të dilni nga shtëpia. Organizmi do të mbajë të gjitha vlerat ushqyese të nevojshme për të funksionuar normalisht edhe gjatë temperaturave të larta. Ky ujë është një burim i mirë i energjive për organizmin. Orizi është i pasur me fibra, të cilat janë burim kryesor i energjisë. Ana pozitive e ujit të orizit është se trupi përthith të gjitha dhe energjitë e kësaj pije. Niseni ditën me një gotë nga kjo pije dhe do t'jeni gjatë ditës të gjatëruar dhe plot energji. Kjo pije mund të ndihmoj kundër diaresë dhe të parandaloj konstipacionin. Është kura më e mirë në rastet e diaresë tek fëmijët dhe të rriturit. Uji i orizit është shumë i dobishëm gjithashtu në përmirësimin e sistemit tretës. Vlerat e tij ushqyese ndihmojnë lehtësimin dhe konstipacionin. Rregullon temperaturën e trupit. Uji i orizit është një kurë mjaft e mirë natyrale që ndihmon në rregullimin e temperaturës së trupit. Gjithashtu mund të përmirësojë shëndetin e flokëve. Uji i orizit ka një sër përfitimesh për shëndetin e flokëve. Ai është përdorur gjerësisht prej vitesh si përbërës shampo ose si balsam. Sipas të dhënave rekomandohet që edhe skalpi i kokës të masazhohet me ujin e orizit për të forcuar rrënjën e flokëve, për të parandaluar dëmtimin e flokëve dhe për t'i dhënë atyre më shumë volum. Ujin e orizit mund ta përdorni për të qetësuar trupin dhe mendjen. Uji i orizit shërben si terapi fantastike për qetësimin e trupit dhe të mendjes. Mjafton ta shtoni atë kur bëni banjo dhe më pas të qëndroni për disa minuta në këtë ujë. Ai është shumë relaksues për shlodhjen e trupit, gjithashtu edhe për shlodhjen e mendjes. Por si ta përgatisni ujin e orizit? Si fillim zjeni në një tenxhere të vogël 3 lugje dhe oriz dhe 2 gota e gjysmë ujë. Lejeni të zgjejë ato për 20 minuta. Më pas, në momentin që uji ketë marrë ngjyrën e bardhë, hiqeni nga zjarri. Kudhoni lëngun e përfituar nga orizi, lejeni të ftohet dhe pijeni këtë çdo ditë. Në këtë mënyrë ju do të përfitoni të gjitha vlerat të cilat ne i përmendëm më lart. Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoj atë i bëni like dhe ta shpërndani atë në profilin tuaj, në mënyrë që t'informohen dhe miqtë tu. Uji i orizit është plot e përplot me materiale ushqyese. Prandaj, herën tjetër, pini këtë ujë dhe do të kënaqeni nga këto tre ndryshime të shkëlqyera që do t'ju ndodhin. Shumica prej nesh nuk e pin ujin i cili mbetet nga zjerja e orizit, por e hedhin atë si diçka krejt të panevojshme. Mirë po, ne pikërisht nuk kemi të vetëdijshëm se sa të mira që na sjell, nëse e pimë këtë dhe nuk e hedhim atë poshtë. Të mira që i sjell lëngu i orizit të zjerë janë të manitshme. Është një recetë e vjetër kineze sipas të cilës uji që mbetet pas orizit të zjerë mund të na ofrojë shumë përfitime të mëdha. Kjo recetë shërben për lëkurën më të shëndetshme, flokën më të shëndritshëm dhe më shumë energji. Mund të keni një trup të shëndetshëm dhe lëkurë të mrekullueshme me ndihmën e dy përbërësve të thjeshtë, ujë dhe orizë. Por si ta përgatisni këtë pije? Mund të përdorni edhe ujin, të cilin e zjeni orizin në mënyrë të zakonshme. Por në mënyrë që të merrni sa më shumë benefite, vendoseni orizin në tepsi ose tenxhere dhe vendoseni me shumë ujë si zakonisht. Kur orizi zjen, mund të përdorni ujin. Mund ta konsumoni të ngrohtë ose ta lini të ftohet. Kjo varet nga shija juaj.
por cilat janë përfitime që do të marrë trupi nga konsumimi këtë ujë? Ai e mbush trupin me energji dhe risasin e karbohidrateve. Ndihmon kundër diares, ju mban larg sëmundjeve. Kontrollon presionin e lartë të gjakut, kontrollon temperaturën trupore. Gjithashtu, ky ujë ka edhe shumë ndikime të mëdha në bukurinë tuaj, duke pastruar fytyrën, duke ndaluar shfaqjen e rrudhave në fytyrë, gjithashtu, flokët i mban më të shëndetshëm dhe të shëndritshëm, nëse i lani me këtë ujë. Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoja t'i bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj, në mënyrë që t'informohen dhe miqtë e tu. Prej mijëra vitesh, femrat në Azi, sidomos në Kinë, kanë përdorur ujin e orizit si një mënyrë për të pastruar lëkurën dhe për të shkëlqyer flokët. Uji i orizit përmban vitamina të tilla si B1, C dhe E, si dhe minerale të cilat së bashku forcojnë lëkurën dhe bëjnë të duket më erë dhe më e butë. Pastrimi i lëkurës me ujë orizi ofron mbrojtje, sidomos ndaj diellit. Përveç përbërësve ushqimor të shëndetshëm, orizi ka edhe anën kozmetike, kështu që është pjesë përbërëse shumë preparateve kozmetik. Për ta përgatitur ju duhet të ndiqni këto hapa. Hidhni në një tas një filxhan orizi të bardhë dhe mbulojeni atë me ujë. Lereni për një orë në qetësi. Kjo kohë nevojitet që mineralet të depërtojnë në ujë, duke krijuar një larës fytyre natural për lëkurën tuaj. Më pas këtë ujë vendosni një kavanoz qelqi. Aplikojni çdo mëngjes dhe mbrëmje përpara se të shkoni për të fjetur në fytyrë me anë të një pambuku. Mos harroni të përdorni tonikun, i cili rregullisht rregullon pH-in e lëkurës suaj. Pini ujë orizi. Uji i orizit mund edhe të pihet. Ai sjell shumë përfitime shëndetësore, pasi është një burim i mirë i energjisë, i pasur me karbohidrate. Trupi të njeriut i duhen karbohidratet për energji, prandaj një gotë me ujë orizi në mëngjes është mënyra më e mirë për të filluar ditën. Kur ta pini këtë ujë, do të ndiheni të relaksuar dhe plot energji. Ky ujë parandalon kapsllëkun, pasi është i pasur me fibra dhe nxit zhvillimin e bakterieve të mira. Orizi dhe uji janë gjërat që u nevojiten në vend që të përgatitni një përzierje për fytyrën, por edhe për flokët. Larja e fytyrës me ujë, në të cilën është zier orizi, lëkurën e bën më të butë dhe mund të shërbejë si zëvendësues i mirë i tonikut. Nëse i lani flokët me ujë të orizit, ato do të marrin një shkëlqim të veçantë. Përgatitja është e thjeshtë. Ujin të cilin është zier orizi, aplikoni në fytyrë dhe e lini të thahet. Kur të jetë të thartë tërësisht, lëkurën e fshini me pambuk të zhytur në një ujë të distiluar. Uji i orizit mund të përdoret për zbukurim të shpejtë të fytyrës dhe për menjanim të shkëlqimit yndyror të lëkurës. Ujin e orizit mund ta përdorni edhe për të larguar puçrat. Nëse bëni vetëm një peeling për fytyrën nga orizi, me lehtësi mund të hiqni qafe puçrat ose aknet. Për lëkurët të yndyshme bëni një peeling nga orizi kombinuar me sodë të bukës ose qumësht. Ato do të rregullojnë funksionin natyral të gjendrave të përgjithshme për sekretim të yndyrës. Fytyra juaj më nuk do të jetë e yndyrosur, por e freskët dhe e shkëlqyer. Për lëkurë shumë të thatë, duhet kombinuar orizi me vaj në ulliri. Vaj i ullirit i hapore të lëkurës, për shkak të poreve të mbyllura krijojnë probleme me thatësinë. Ndihmon edhe në menjanimin e qelizave të vdekura. Qelizat e vdekura të lëkurës mund t'i largoni edhe me një peeling nga orizi me mjalt. E mund t'a përdorni për shumët për përmirësimin e lëkurës së fortë të themrave. Për të mbajtur lëkurën në një gjendje të përkryer dhe për të parandaluar plakjen e parakoshme të lëkurës, femrat e lindjes së largët përdorin maska nga orizi. Kjo maskë shëruese nga orizi, qumshti dhe mjalti përgatitet shumë lehtë. Pas përdorimit të saj, lëkura bëhet e butë, e lëmuar dhe e shkëlqyer. Për përgatitjen e maskës japoneze nga orizi, merren 3 lugë me oriz të papërpunuar dhe shtohen në ujë, i cili është i ngrohtë dhe ngrohet gradualisht derisa të zbutet orizi. Orizin e zjerë e kulloni dhe e vendosni në një enë të veçantë. Orizin e zjerë e shpëlani me ujë dhe i shtoni lëng të qumshtit të ngrohtë. E përzieni mirë dhe i shtoni më pas një lugë me mjaltë. Maskën aplikoni në shtresën e trashë të lëkurës, e cila duhet jetë pastruar. Gjithashtu e aplikoni në fytyrë dhe në qafë.
Pas gjysmore, ata e ishni me kujdes dhe e lani me ujtë zjerë të orizit. Ajo hidraton lëkurën e fytyrës. Orizi është një burim i shkëlqyer acidit linoleik, një antioksidant i fuqishëm që nxit prodhimin e kolagjenit në lëkurë. Orizi ka aftësi të mrekullueshme për të rinuar lëkurën, dhe kjo recetë është shumë e mirë për zbutjen e rrullave dhe për ta bërë lëkurën tuaj sa më të ndritshme. Duke aplikuar këtë maske me oriz, ju do të dukeni 10 vite më të rinj. Ja përbërësit që ju duhen për këtë recetë. 3 lugë oriz, 1 lugë qumësht, 1 lugë mjalt. Por si duhet ta pregatisni? Si fillim, pasi të zgjeni orizin, kulloheni dhe ruani veç mas ujin dhe veç mas pjesën tjetër. Shtoni qumështin e ngrohtë të orizi dhe përzjeni. Më pas, pasi të keni përzjerë, shtoni mjaltin. Aplikojni maskën në fytyrë, e cila duhet edhe pastruar mirë, dhe linja duhet të thahet. Hiqeni maskën dhe shpëlajeni fytyrën me ujë të orizit. Pasi ta dëgjoni këtë video, do ju ftoj ati bënit like dhe ta shpërndarni atë në profilin tuaj, në mënyrë që t'informohen dhe miqtë e tu.